Ky serial mundsohet nga Bebe, ku është? Në alto, të kujshifka. E Vladin e këni qënë kujshi? A që ka kohën, bëgjë, baba? Katastrofë. O, baba, gjë, për me rrida, në fakt, jo me rrit, po, edhe thjesht, si në Tajland, si në Tajland. A di në Tajland, baba, gjë, ata kam përparu, janë shumë para neve, e ata i paguin do nona, huja, veç për mi arrit fëmin, sa për me na hek pak pidore. E Vladin e kini qunë kujshi? Më te? Katastrofë. O më herba jo, më herba jo, e di, qëfar mendimi ka, po tebe, o hajvan. It's a woman's world, haqi baba. Thashtë se është trend global, nuk ka vesh të unë të ketë, është bota e grave, është e në grati ka një dizginat e dunjos. A, be si me s'ka një jemi tebe. E di si jetë e? E di si duke shte e në mutë e? Te në duke si atë maqokat e vogli. Mjau, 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 mjau. Pja të vini ka qëtë gjion. Katastro. E. Sëla ku shiko është e bebja? Në ka tretë. Jo. Në ka dytë. A ve? Tretë a ka dytë. Valla katin shte e kumë harau, se di. Amo, me mqu të kitë katët unë e gjenjë, të cëllion se e kumë në gjitë një mastik në mura. Te në pite mastik i ma pa orientona. Shqive nuk e dini, në katin nuk e dini, a. Për 5 sekonda të shkoni të mirë një beben dve e këtau. 5. U krim, qupen. 4. 3. 2 e gjimës. 2. Katastrofë, bre. Dasis nikës normalen me kanton. Dasis taj në katastrofën. Katastrofën. Subhanallah. Zoti madhë. Farë gjahili është të urejtë kërshpe unë së në marveshtë. Katastrofe, baba ja gjisë. Nulli, mu i dhënu me konicën. Që kjo, për Antonin, është katastrofe. Imë të lezu një letër, baba ja gjisë, që s'ko ka publiku kur. Aden, e bashu preka, katastrofe. O, hajvan. Ti me pithu hajvan të, a ti që gjuj liber të angullin, gjuj me hajvan, a ti që të prej me letra, a ti që në gjuj dhëtë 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 dhëtë. A, të priti pak, a? Kuj me letra e fort, ja. Nëjset. A të tërë me dhe njërë. O, hajvan. No. O, zoti madhë, o, zoti madhë. Lijebe qatë liber se pisë e bajti me, ma ke oj, krejen, ma ke oj. Veç kur qosh, kur qofë më kapën, krejen më kapën. Lijen. Leje se, e jo me sigur se asë një se s'ke marrë veshtë. Bo, baja gjisën e po e mbylli këtë kapitull, edhe po borna kështë të kom njësët. Atere, në qofë se s'ke një, mbyllat kapitull. Birgjitoa. Si mi e ke lonë Lizën të marët caucën të qoje të kushikja të ruje? A kje ftermja në kje? A një dhe, qa ka lidhje? Lëtirun që i ka linjat e trupit? A din qëfar vështërsi është me rritë një vlad? A din ti sa mundi, sa përkushtimi, sa koha, sa kuku? Vështërsi është të rajtë ishe vladin tëndë? Po dhe, ti e për është mënim. O, maj k***. Po! Ta ka të nartë, kur bohë nërvoz, ju dalin damar. E! Mamë, më pedua dhe një motër. Qysh? Një motër pedua.
Pe kuj pe dancat motër? Pe ti, jo, mam, qa po që ditë është, se de player s'po t'lypi? Motër për lypi, ti prodhon motra. Ja, edhe qitojni. Nuk kam komet. Po mirë më rejkon, më rejkjali jem. Mam. Unë jam mirë. Kur Mitrovica është mirë. Por që kja ma... Që s'ma bën motrën, në kryet nën muje, dije që i horë kom ju bu. Me fustana e me kësisane kom e dalë, në kojshi. Dije. Buna. Po nuk gati. Qa dole, bre, ashtë? Peqes një kafe. Nuk e dit, pse po harroj, pa shumë tu që dit. A zaher vakcina, qa po dy lokja, diçka, fort jem do harru. Ma qëtë bevjer një kafe? Unë me da qitë kafe, na? Po dhe? Kur? Ani më rëse qesë vetë. A ta qesë unë e ty një kafe? Së po dëna? Pse moj nuk po dënë, a din që farë kafje maroj une, të knashin kësi me tavan, vesh blën, grlë, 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 grlë. Do mulla, a ti qësë do mulla? A di qka, bëma një kafe. O kry, kafe. Kafe, kafe. Ku është bre, kjo sani që shëtojmë këti sani që e blën ujtë? Gjizve! Qërja mërë emnin? Gjizve! Gjizve! Oh my god! Mizami! A ma një shtraf, që në të? Një shtraf? Ku me atë më një shtrafi, ku me gjetë atë shtrafu në tash? Mua ma përma shpitë së në pime, më zbaj kune. O, qekë. Mere moj. Katastrof, ha? Katastrof. By the way, nës, dy që është tepër nice me pasin që si buri, që merët me që si tripa me shtrafajt si sana. Po, bre, e katastrofe, pa nivellizim, pa kur gjoba njësa vizavija. Këtë kush i ka posë bre 5.000 euro, është më nume po në firmë dërtimi. A, vëlla. A me po të mija të vizavij, krejt me janë në vijë, drejt janë, krejt, drejt janë. Po të edhe vetë gjyqysh syllë krejt në vijë, a ke vrejt, shumë syllje. A me kja, ku një behone që kja drejt nuk rrën, po pështet, pështetet vizavij, a mo drejt srën. A, pa pësërën që a mi botash. Po në shatë nëmë vizavija të bëjnë i pytje. Bash që ta është më një hera. A që ta se ma vë një zëtë të shka bojmë na. Shka bojmë. Po në shkanë ki, a jem ka të pëlqej vizavi? A veç kështu adin thjesht, si e ka din shka pëtër me bo me mu. Ti, do më thonë jetu në vetë ti, apo më pëlqen mua, po? Po në të ty pëtë vesën, a veç na dy jem. Po që ka, po ma bojnë këtë pytje, more normal që më pëlqen shumë, bile. Shumë? Shumë! Po në vizavi, bë! Vizavi? Op. Ka të zëmë cëna pjesë e trupi të në banë për shtypje? Poj... Fundi syve! Op! Fundi syve më përqen tepër shumë, dyqysh i ki sy tepër si sad, krejt si stiqi. Stiqi? Stiqi. Stiqi. E, vizavi, nga. E... Pa shat, a dhe përma nga që tëse, më s'përna një ndje kërë se kjo shpi, ta në unë, po ka në vesh. Pa shat, atë në unë, vizavi, kur njëtën tem, unë nuk më posë, femën. Kur, hitë, qitë, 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 qitë. A besën? Hitë, qa? A dhe me shusni tem, kur asë kom fjertu asë, kur gjo asë, që ta po më për shtypje, që është kom për shtypje, që ta po më... A inës, hitë më sanin, dyshish po me emocionan, kur të po thu që shto,
është tepër normale, bashkë që kësë andë bënë halua ma kju që s'ke pas kur femën. Ma kju të përgëmë? Ja. Ja, se në kështë pasion e kam, atë në shavete, që ta përmë le për shtypja, atë në ka ty të kom pëlqim, se. Ja, e që më stuanin. Klap, ha? Që një është të rje, i dinë që të sanë, te për mirë. E kështu me të vetë, tash unë e ty, se ti mytë e mutë unë vetë. Kështu me të mytë vetë, e fëllë. Se të pëlqej unë e ty? Ti mua? Hop. Ma në ujë vitë pësi je gjallë. Vallaj vitë pësi je gjallë. Që që po menon e gjallë? Po e gjallë se je njeri gjallë, për që ta? E gjallë se je njeri i gjallë, për që ta? Ti që është te për dip keq kjo, a? A ke dip? E, kënë gënon. A e si, hej, vizami. Nga, që po, shkanë ki që ma... E që me me që qëkollën, bëse ma ka zonë kumë, ku kunon, brësha, ku më kam janë sinë zetë. E që ka të përshme? E qënë, e qënë, hajte se e të njeri, kape. Vëllë shumë e që të bërë. Ka të mundi për më se bërë, me kja me... Shkabja, kja me të shkollë, është. Fërën, vizami, lije që të... Një, së përën. Sa mirë e lëshova. Perfekt. Hej, bre, e kam një ide. Shpar një ide? Zyshysh që shumë kosyl, jom të menua, mos s'ko mujtë me ta thonë. Pse na nuk i hypu më aeroplanit, edhe nuk shkojna për shemëllë në Maldive? Një janë 20 ditë, ishim knaqën e ti. Ani, shumë, muje që të menim. Muje, së nësë janë shumë i mirë, vëzë vazhdo, muje që të menim. Hëtë, Nizavi, shijem. Shpi bjen kjo muaj e që të menim të asha pua jo. Garant fu, gru. O, loqka haqjis, shperti haqjis. Ju qërët më folni, zonin më vandaj. Mere të alësër. Hajde, pjesë për muti që. Mu pëkon? Me në në që. Ama, abe, sa glome jo në mune kanë drau. Jo, bre, se hon që shtojmë kone vogële, kam një foto identik jam kone. Analizojmë edhe pak. Mu të mu duk pak e madhe, shumë arajt, shumë frejk. Po që sa e kina lonë? Mala krim kina bo, krim. Ti ki fajët. Une? Po. Se une? Se kur s'kësha dha këtu ne, ti thesh unë se këshyri. Una me dojnë me bu shopinga, me bu buka, që ka me bu. Po të më unë i paham fajët. Bashka like. Kusho kjo fmi? Shqipe ku shok i fmi në besa jo ato është e? A, pua? Që sa rritë, po ku kam kjo? Ku a kam? Të kushit të kanë qua ato, lugatat të kanë qua. Merë mbaje pak. A, ja, baba Jazis. Ja, une fosh njët, i qmaj, i respektoj, i du, a mami majt jesin të buta shumë. E, marë familje preshët pa i ka njube? Aha? Që kjo nuk umë hinë, në kreja nuk umë hinë. Ha! Oja, që gjyshja? Që gjyshja? Qika e Lizës, ha? Oh my God, sa ku ka të rosh! Garante o shenjë mira, ta, ka të nartë dhe dreqit. Mere, baje pak dorë, mere pak gushe pak, për që foa. Po mus po kesh kuptona, bre. Thojnë po moj ka fëmi. O, mjerë mi mbaje pak mi botën n***. Përshëndetje. Unë jo merita gjyshja jote, soprano. Ku që një bebe? Që ka Elizës është? Një, kërë e ka bumër e? O, që di vjeta ma lugatët e kanë qënë në kushi i traje. Kërë e kanë qënë? Në kushi.
Ku zoti? Bi. Gjika je, sa mirë. Ku zoti, ajre, bo, qa s'po ndodhë këtë shpinja? Veç mi, ma i shëretëshëm, ma i bukur, ma i bordë. Hello! Hello! Ku? Ai, gjika jemë. Dë gjo, te gjemati gjahil, te mileti gjahil. Ma caucën me qëshin kushi i taruin ato. A mërë në vjesht, ta lasht, ta shpërrasht, e ndrësh pelenat, ti apësht haje. A mërë në vjesht, mërë thoj. Po mura vesh nuk e di mërë, qka han kjo? Dhe pa ti më të kushif, këna ju i din, se ju e ka rajt? Do ka me ma bu një list. Hajde te mami, hajde te mami, hajde shkojna te mami, hajde. Pa, pa! Hajde te mami. Pa, pa! Ok, m'fallë, mami. Qipsa po dënë? Hajde marim do qipsa. Hajde, a po në milon bre fmive qipsa? A këto vipa janë fmive. Po më se knoqë. Hajde. Hajde me mami. Zahmek. Hajde me mami. Hajde zog. Hajde zog. Kukunet, za? A kukunet, si kukunet, kukunet. Se ka shta dit me qje pun pa pëgjesh? Se ka dit që e mare vesht. Që i ka pa mre vizavi këtu? Që mre hetë shkot në grot? Kukunet, za? Pak familje dalë të fore, a? A laske pa kur gjate? Jo, që së në rrungë i imi. Që së në rrungë i imi? Po, mi kënë tënë. Ku po kësë pilin e beqë të ka unë që, a? Mik, hajtë përinë kanë të nënë e senë që shki mara këti ato farësene, që që farë moce? Farë moce, a? Po t'ko hije, valla. A po? Po, me shku t'u elmusat. Me bëjmë jamu kështë, a përshenet? Po, pa, që shtarë këm paten unë i t'bardhë. Jo, me mocë. Me që mëse këshirë në syshtë të bëguri. U më ma gjosë se këm di që je po papëgjësh? E kom një për t'u i lëndër. Una. A e ke një ditër se? A e ke ditë që ka rota, Shangaripa. A, Shangaripa. Shangaripa që janë. Po, po, edhe na i hojnë, bëjnë njësë unë i hanë. E në fillim o punë e bardhë. Ja! Po tani o bojë portokalt. Ija. Po në vitet, në shekullin e 17, holandes ne kanë bu të portokalt. A beshon të e këtë? Ja, shka të këtë miki, po. Ja, i lezu shumë është, i me shumë është. Po, mi, ka të zënë e besi se nëse përdi, du, valoj. Po, që kjo u kryves nëse do në një tjetër për përdi. Në një tjetër dhe një tjetër, bra, ne e jim. Kuriozitet, po, baja gjithë që to se ke dit. Që to, kur se ke dit. A e ke dit, që brokoli, perimi, brokoli. Po, se unë brokoli, bimik. Lule lakre, di shë të lule lakre që janë? E, që, ato lule të lakreve gjibon, kësha u... Ju lutëm, po, baja gjithë. Urdoni? Jam këtu. Brokoli është një hibrid. Si përsheja së të treja që i ka qitë. Dhe kjo është kamoti e kryuar nga brasika olarecea. Olarecea. Aaaa! Ero parat se disha une. Po me shkullë në ngu e pak. Pro, brokolin e ka në kultivu italian qyshën shekullin e 6 dhëndër. Ua. Edhe një fakt shumë... I që batu se freket e 50 cendër. I që ato? Mika, e mirë. Mirë, ngrive me motë. Dhondër, kështu thonë, një fakt interesant për brokolin është se në 1 gram brokoli ka ma shumë mish, proteina, se në 1 gram mish. Për që ata është ushqim i përshtatshëm për vegetarian. Ja. A e ke ditë qëto? Ju, përshëm. A e ke ditë ti qëto? Jo, nuk këmë dhe i qëto. Ju, vëllu, jo mi. A e ke ditë? Po jo, be jo, sa... A e ke ditë që lënë bio, bëjtë sashë, a e ke ditë që për marë të ikën, sashë bio i keqë. A e ke ditë që imë të së vëtë të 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 Rahmeti pas shperti be gjallbe, ooo... Jo, e s'pota që pak një shti pak tukë. A po, jo, vëllojnë e kështin tukën në tri dhe krejt, bësha zotin. Hej njerës, erdham ju thirë se u bo dreka. Hej, zëtë që. Jo, vësh pak, në fakt, erdham e thonë, a ko anaj sem për drek? Shko, a ko anaj me për drek? Mere be pje pak ujë, mere pje pak.
Nuk kje fej, nuk kje fej taj. Fej t'i kimi në burat t'i kimi. O, bëla. Opa. Pa e atë me nanën, e atë shkua t'i kje. Qëla punët t'arë? Kjo vide uj, bro. Në në që pak? Prishja pak. Apo, bez zemrë s'kena me quma të kojshikja. A jo, bre? Ha? Kor, kor, heq. Qëra më rekrecione. Kecione. Shla, kjo bjonde, taj bjonde. Kjo sajti ka t'je shilë cione, taj sajti kaft, keci taj. Edhe unë i kom pas flok që shtë kërim kone vogël, por unë i kom gjyroz ben. Okej, dhe sytve që i ka se ti. Edhe qka? I vajnë se mu më ka gjajt. Jo krejt ben. Luat, vogël. Edhe qëra mëre, a e din? A e din që ta kesh mi majt nëse shkon qështu e shëndechme? Po këtat katuni din qka mi dhona, din sa mi dhon, din kur mi dhon. E dim, dim. Që shepat më jemrin? Oh, shit. Kuku, që shepat më jemrin? Dhe qëpa, shepat emrin? Këta për më bon presion se jem tu e kujta, është e dëmë teket, prejtë. Ben, që shepat emrin, po të thëmë. Hajde une gru, i kom gojlet e mija, do me dhëm problemet e mija, nga rkes psikologjike, kom ujt me harru. Ama ti mëre? Ti mëre qysh më shme jamoj të evrin qikës men? A, pre, të shumë, më i kolle të njëftimin, më i kolle të njëftimin në gjepë. Po, mëre le të njëftim kjo? Së më tja këtë bëvalla, shtajnë unë këm harra, okejtë. Edhe thësha. Thësha, lem unë e t'jalo emrin, se jalo një emr matë mirë, ti, ja, unë e pjalo, ja, unë e pjalo, që, hajde, që shek e lunë? Maja, po, maja. Lotska, babi. Quve, qko veti ata. Qko veti ata. Ko ta pati? Vete haqin që ka emrin. Po, më vret haqia me shku shte ta pati unë coca si e ka emrin. Ben, shko vete, mosëm shti me bo gjester, ben. O, be. O, i shpiti jem. Pajte, be, pajte mu dim tjeket asoj. Pajte mu dim tjeket. Nërgjivan? A, se ki nërgjivan? Ha, jo. Që shka mujtë mi alu në emrin Beni, për shembul. E di se imaginata e Benit është e vogël. Ka mujtë me t'alu në... Gjevrija? A, vo, Gjevrija! Pas ka po mdo këta? A, ti jam në Gjevrija? Gjevrija? Hajdete, mami, hajdete, mami. O, shpirti, em që shmi nuk të kom haru e emrin a kuku, jo, jasë shaj ma mami kërë të kojshikja. Po jo, breme, ma jo. Po ju, ti mu nuk mund të kam zoni për lakna. O, nuk, o, nuk, pak banone për vetë kërë. Po, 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 Kurgjo, kurgjo, kurgjo. Bani, qafu, prst, dhe bak mojë. Mo për bëgjanak, për shka kini. Ja, kjo shpej ka nevoj për një hoqë të merë, e ne për një psikiatër të merë, se këta u bom lesh u bom. Që ka mundësi edhe një fizioterapeut me ma për u bom. Jo, jo, kjo shpej ka nevoj më këthy, së që shemi konë një fillim, na vetë, pa juve. Ashta va? Shumë me, që ti kje djerën? E, o me kjenë to? Misë pa me onec, onec, ka ndonë, be, ka ndonë, o me kjenë. O gjigje, se më skuftë për me fjole dalëne. Se jam dhonë liria, dine nështë nuk e kam me qëtëm të kecë, mi kje jem. A mo bre, për më duhë këtë bre, me qobe qikën me rritë e ku i shikja pak. Ka tërë gronë shpi. Katastrofë. Valoj është për më po marak, ha? E, syrë, he, ku jemore që i po ati ato ka tërë gro? One, mami, Gjyshja dhe Liza, nuk ka tjera. Bek, gjyshe kotër ti. Mo bre, mek, mo bre, ama zaman, mon... Ej, vizami, mon e bre Lizot Zotit. Ja, diqka, a bën me folë une, që tash, am takon mu me folë, se une jam gjyshi i qikës, edhe jam baba i Lizës, a është ashtë të baba i Agjis? Taj, të parin takon të folish, folë. Klutëm, klutëm, faliminderit për pranin. Faleminderit gjithëve. Ju e dini që une nuk muj pajanis bisedës me një
kuriozitet. Ja, unë kam qef. Sepse kuriozitetin e du, e qmaj, e respektaj, po me te bashkjetaj, bashkëndjej, se ju edhe e konsumaj. Sepse kurioziteti është një dritë në fund të tunelit. Normal, mam, nëse tuneli nuk ka të instalume drita. A nëse i ka drita të instalume tuneli, atër kurioziteti s'ko qa lypa aty mas pari. Ja. A, gjallë, ja. Pe dë një esencen, mam. Një kuriozitet interesant është për praktikën e grave që jepin gji fëmijëve tuaj, apo e quajtur si nursing praktik, ose wet nursing. Po, e kjo praktik është praktiku me vite e vite në shumë shtete, mam. E po, fillimisht këto gratë që e kanë praktiku gjithënjen, kanë qenë gratë shtresave tullta dhe e kanë bu për të mirë materiali. Atin e ka lëshu gjinin me qera. Po ndërku, këto grave kanë kriju lidhje të fort me fëmijë të huaj, lidhje emocionale me fëmijë të huaj. E tash, këto praktika të gjithënjës të fëmijëve të huaj kanë kriju edhe lidhje mes familjeve të ndryshme, si bashkalajksi. E ne? Në jove që lidha me situatë. Këllo me kina sirë. Shtajt kësha shanët, kësha reftë, kësha bo leshë. A më të edisht e kjo nuk është në tikën teme, në unë nuk e boj këtë punë. Nuk e ka kuptu e sinëse në këtë. Një më në hecë, hecë, e nga mi. O hamak. A edisht e forit për cacën e cacës tënde, për mbesën tënde. A edisht ajo? Po kjo është e frikshme. Ove po e frikshme është. Nuk e ke kuptu, babaj. Nuk e ke kuptu në hetë, më veç mund kanë dhe në mërë. Që unë e furi? Kuriozitet. E, a kam bucajt alosh ma? Li kuriozitetet ma? O, ka dalone. Li e që në ke bo krenë, bumbar në ke bo. Li kuriozitetet. Vec mu bërë këmë furë se s'pë merë vesh. E, shilo. O, nëzë, po mu bërë kanë dhe se s'kom kuptu. Ja. Vjosa. Nuk. Dua? Që qoj shkur të akone më nuk dua. Anesa. Anesa. Nuk, nuk o Anesa, nuk. Që shepat më je? Ka kon një emën i veçant, kërkush nuk e ka atë emnin. Veçanta! Ku? Po, veçanti i meri. Pak se kjo vetë ndonë. Po, anë e mirë kë. Shkatrosje mobiljeve. Njështë acindën ku me ditë që kanë bo atërë. Së nga konë heqë asë fletonërës na. Po, dhe, ja u kanë ndru ato. Edhe mi? Qëka që? A, ma, këni, a, këni, mi, mi, e, ma, e, së në e, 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 që brokoli... Që është ka mështë të jemi? E non, është të subitivë. Ti pësi në rrë, se s'ka hanë në gëshë. Në tekst kom që të. Që po, dhe ja përshë. Këtë brokoli në kanë kultivu italian 5 shekullit 6. Ja. Po. 1400 vjetë. Një fakt interesant
Mek. Hajde. Kisha hejnë bezbol, shajtë, kisha bo lesh. O lesh. Nuk e ka kuptu e si. Një hejtë, do më e takë, që përshë një edhe më të folë. Unë vetë që më kam ndgu më me, ka amore vesh. Te e kuptu? Ja, krejtë. Unë e krejtë. Ky serial mundësohet nga... TVN, në kanalin 7, në Telkos, në Vala, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. TVN, gjithandej.